Përshëndetje gjithve, jemi si çdo të diel këtu në Ekozon në Vision Plus. Prej dy javësh në komisionet parlamentare po diskutohet buxheti i shtetit dhe paketa fiskale që e shoqëron atë. Në fakt diskutimet po zhvillohen në një kaos dhe kundërshtit që po krijon opozita në komisionet parlamentare. Nga ana tjetër, majoranca po kalon vetëm draftin më të rëndësishëm financiar, siç është buxheti i shtetit, por edhe ndryshimet fiskale që prekin qytetarët dhe bizneset në vitin e ardhshëm pa asnjë oponencë apo pa asnjë kundërshti. Në total, në vitin 2024 do të kemi 4 ndryshime ligjore pra që prekin taksat dhe tatimet dhe në total qeveria parashikon të mbledh në arkën e shtetit 7.5 miliard lek më shumë. Janë para që në finale do të paguen nga gjithë ne, nga konsumatorët. Por kush janë ligjet që do të ndryshojnë? A do të prekemi ne individët nga ndryshimet fiskale në vitin e ardhshëm? Po biznesi, sa do të paguaj më shumë? Për paketën fiskale për vitin 2024 do të flasim në emisionin e sotëm, ndaj na ndiqni. Por le të shohim pak më në detaje se cilat janë ligjet që do të ndryshojnë në vitin e ardhshëm. Edhe pse i miratuar më herët, pra dhe nuk është pjesë e paketës fiskale, në vitin që vjen do të hyjë në fuqi ligji për tatimin mbi të ardhurat, i cili do të tatojë të gjithë të vetpunësuarit apo profesionet e lira me një normë tatimi 15 dhe 23% në varësi të xhiros. Parashikohet që të preken rreth 16 apo 17 mijë të vetpunësuar që janë pjesë e profesioneve të lira. Njëkohësisht do tatohen edhe të ardhurat nga platformat online si që janë Booking dhe Airbnb. Njëkohësisht do të tatohen edhe të ardhurat që vinë nga rrjetet sociale për gjithë ata individ që gjenerojnë pra fitime duke qëndruar në rrjetet sociale si që janë Facebook, Instagram apo edhe TikTok. Njëkohësisht paketa fiskale parashikon që të hynë në fuqi në vitin e ardhshëm edhe ligji për lojrat e fatit. Njëkohësisht do të rritet taksa e karbonit për vitin 2024. Në total qeveria parashikon që me të ndryshime fiskale të mbledh në buxhet rreth 7.5 miliard lek, por paralelisht me to parashikohen edhe dy lehtësi fiskale në vitin 2024. Do të kufizohet indeksimi i aksizës në 1.5% për të shmangur rritjen e mundshme të çmimeve, e cila do të ishte në varësi edhe të inflacionit të rezultuar kohët e fundit, por njëkohësisht do të hiqet edhe tatimi mbi vlerën e shtuar për gjethet në mënyrë për t'i dhënë pak më shumë stimul blegtorisë. Por për të gjitha këto ndryshime, ne do të diskutojmë në këtë pjesë të parë të emisionit me zonjën Vasilika Vjero, zëvendës ministre e financave. Përshëndetje, faleminderit që jeni në Ekozon. Përshëndetje. Zonja Vjero, sipas jush, kemi rritje taksash apo kemi taksa të reja në vitin 2024? Ne mund të themi që këtë vit ne kemi propozuar një paketë fiskale modeste, e cila nuk shënon ndërhyrje të rëndësishme qoftë në aspektin e mirë administrimit fiskal të procedurave ashtu dhe të politikave fiskale, pasi që prej disa vitesh Ministria e Financave ka hartuar një strategji afatmesme të të ardhurave dhe masat kryesore të kësaj strategjie afatmesme tashmë janë të implementuara duke filluar që nga viti 2021, pra në paketat fiskale 2021-2022 ne kemi përfshirë dhe kemi prezentuar pjesën më të madhe të këtyre masave. Ndërkohë që janë disa masa të cilat kanë një efekt në buxhet modest, jo më shumë se 0.3% të prodhimit të brendshëm bruto apo në masën rreth 7-7.5 miliard lek, të ardhura vetëm nga këto propozime të reja të cilat tashmë janë duke u diskutuar dhe në komisionet parlamentare. Nëse do doni të bëjmë një do të hyjmë me detaje. Okej, prekë shkurtër pa diskutim që mund të hymë në detaje dhe në aspektet caktuara të këtyre propozimeve. Okej, kur thoni një paket modeste, është kjo një paket që ofron më shumë barazi në treg, është një paket që shton disa të ardhura në buxhet, siç e tham që janë rreth 7.5 miliard lek, apo kush është efekti i kësaj pakete sipas jush? Në fakt efekti është në të dy kahët, edhe në kahun e politikave fiskale ku ne kemi vijuar me disa përjashtime, të cilat nxisin kryesisht sektorin bujqësor dhe blegtoral, janë përjashtime të kërkuara prej kohësh nga grupet e këtij sektori dhe kryesisht të prekin disa përjashtime nga tatimi mbi vlerën e shtuar, qoftë për importin e kafshëve të cilat më tej përdoren për riprodhim apo për importin e bletëve në mënyrë që të përforcohet dhe të jepet një shtysë edhe zhvillimit të bletarisë apo dhe përdorimin e insekteve në vend të pesticideve. Pra,
Paketa që i adresohet sektorit të bujqësis ka pikërisht këto tre përjashtime, të cilat në fakt në buxhet kanë një vlerë shumë të vogël, është një vlerë jo më shumë se 150 milion lek e munguar, por pa diskutim që ka një ndjeshmëri shumë të madhe për sektorin që i adresohet. Mund të them se një ndërhyrje e rëndësishme që është bërë në paketën fiskale ka të bëjë me vendosjen e taksës së karbonit. Në fakt kjo është një taksë e cila aktualisht aplikohet, por duke qenë se ne tashmë jemi në proceset e ku negociata në hapur, kur ne kemi vajtur dhe kemi diskutuar në Bashkimin Evropian dhe diskutimi do të vijoj në kuadër të procesit screening dhe presim edhe zbartin e diskutimeve dhe piketat hapse të këti procesin dhe do duhet gjithnjë më shumë të përafrojme me legislacionin e Bashkimit Evropian dhe Bashkimi Evropian në fakt duke filluar nga viti 2026 do të filloj që të taksoj të gjitha importet në BE të cilat në përbërje të tyre kanë qymyrgurin, pra lëndë të cilat kanë përdoru qymyrgurin për një cikël të caktuar prodhimi. Është një regulore e cila hynë në fuqin në vitin 2026 dhe është një regulore e cila është në kuadër të gjithë iniciativës globale për të ulur emetimin e dioksidit të karbonit. Ne do duhet që të jemi në të njëjtën linë, kemi propozuar në fakt rritjen e kësaj takse, e cila sot është 3 lek, do duhet të shkojnë në masën 12.5 lek me një skedulë 7 vjeçar, në mënyrë që gradualisht tatim pagusit e vendit të mund të ambientohen dhe me këtë rritje të kësaj takse një skedul 7 vjeçar dhe në përfundim të vitit të 7, kjo taks do tjetë njësoj dhe me taksat më tej që aplikohen në Bashkimin Evropian. Po pse e kemi bërë në këtë ndyrë? E kemi bërë pasin mbështetur në këtë regulore, i gjithë importi nga Shqipëria drejt vendeve të Bashkimit Evropian do filloj të taksohet dhe nëse ne nuk taksojmë në vend këto kompani do të taksohen kur të hyjnë në Bashkimin Evropian. Besoj ne kemi të limituar numrin e kompanive se nuk është se kemi shumë në këtë drejtim. Pa diskutim, kjo është një taks në fakt që lidhet edhe me prodhimin e qymyrgurit, me nxjerrin, në fakt ne nuk kemi. Kemi vite që kjo është në limite në mos absolutisht fare, por bëhet fjalë vetëm për importin e qymyrit, i cili më tej përdoret për çimento, edhe të tjera procese të punë, dhe që më tej do të përcillet do të eksportohet qoftë në vendet e BE-s, por dhe në vendet e rajonit. Jan diku te 3-4 kompani të cilat do të preken drejt për drejt. Ne kemi komunikuar dhe me kompanit për të parë se sa do të jenë kostot dhe kostot e tyre nuk është qiriten më shumë se 0.1-0.2%. Okej. Okay. Zonja Vjero, besoj ndryshimi më i rëndësishëm për vitin që vjen është ligji i tatimit mbi të ardhurat. Një ligj i cili në fakt është kundërshtuar, debatuar me grupet e interesit, me kontabilistët, kush do quhet profesion i lirë, a duhet tatuar puna apo duhet tatuar kapital. Zyrtarisht, nga 1 janari, do të kemi në fuqi këtë ligj, apo jo? Me qënë se ka pasur disa shtyrje. Po, ligji në fakt është miratuar në fund të marsit dhe efekte do t'i shtrishë nga data 1 janar. Ku të gjitha ata të vetë punësuarit apo dhe ofrusit apo dhe entitetet të cilët do të ofrojnë shërbime do të hynë në taksim duke filluar nga 1 janari dhe kufit e taksimit janë për të ardhura nga 0 deri në 14 milion lek 15% dhe mbi 14 milion me 23%. Po. U përcaktuan kush janë përcaktuar profesionet e lira që do të jenë pjesë e këtij tatimi dhe kush do të jenë ato bizneset vogla që do jenë pa taksim deri në 2029. Në fakt në ligj është përcaktuar që do të ketë një vendim të Këshillit Ministrave i cili do të detajojë, ende nuk ka dalë, do të detajojë pikërisht listën e tatim paguesve që do të hyjnë në taksim. Dhe çfarë nuk do të jetë në atë listë automatikisht do të mbetet jashtë taksimit deri në vitin 2029. Ministra e Financave e ka përgatitur tashmë këtë listë, ne kemi përgatitur të gjithë VKM-n, e cila nuk prek disa aspekte të ligjit, jo vetëm profesionet e lira. VKM-ja është duke u diskutuar brenda rrjetit qeveritar, pra me institucionet e Ministrisë së Drejtësisë, tatime apo dhe strukturat të tjera të cilat do të preken dhe shumë shpejt do të gjejë miratim nga Këshilli i Ministrave. A mund të themi disa profesione këtu a priori këtu para se të miratohet kjo VKM, këto që keni propozuar ju? Në fakt lista është shumë e gjatë, ne jemi referuar kodeve të nomenklaturës, pra nuk është që ne kemi përzgjedhur në mënyrë të rastësishme kush do të jetë lista e këtyre profesioneve dhe kemi marrë pothuajse pjesën më të madhe të ofruar të shërbimeve sipas kodeve të nomenklaturës. Pra është një numër, është një numër shumë i madh, do të jenë rreth 35.000 të vetë punësuar apo dhe subjekte
entitete të cilat do të jenë pjesë e këtij taksimi duke filluar nga data 1 janar. Një variant fillestar që tham që mund të ishin rreth 16.000 apo jo. Numri është më i madh sepse është lidhur, është domethënë kemi ripar dhe kemi përdisuar edhe me të gjitha kodet e nomenklaturës, dhe mbështetur me kodet e nomenklaturës dhe të dhënave që kemi marrë nga administrata timore për të gjithë aktivitetin, për çakullimin e këtyre subjekteve, për statusin e tyre aktiv apo të qenit të pezulluar apo dhe subjekte të cilat e kanë përfunduar, e kanë dyur aktivitetin e tyre, në rezulton rreth kësaj shifre. Çfarë prisni zonja Viro nga ky ligj nesër me hyrjen e tij në fuqi? Do ofroj më shumë barazita timore në treg? Mund të ketë skema apo tentativa të mundshme për të fshehur sërish apo për të bërë ndonjë evazion të mundshëm këto profesionistë lirë? Në fakt, duke nisur nga komenti juaj fundit, ne nuk mund themi që çdo politika fiskale do duhet që të mbylli, po themi të gjitha hapësirat që bizneset mund të kenë, subjektet mund të kenë për të mos deklaruar. Dhe prandaj është e rëndësishme që të kemi një politikë të mirë administrimi dhe të kemi struktura të mira administruese për të mundur dhe për të identifikuar se ku janë këto bëshllëqe të cilat pa diskutim ulin në deklarimin, pajtueshmërinë dhe cënojnë të ardhurat. Një nga qëllimet e këtij propozimi pa diskutim është formalizimi dhe kalimi i të gjithë të punësuarve, të vetë punësuarve të cilët kanë dalë si të tillë si rezultati lehtësive fiskale dhe po ta shikoni numri shumë i madh, pra 35.000 e kemi rreth 120.000 subjekte të regjistruar, pra është një numër goxha i konsiderueshëm, e cila ka dalë nga listë pagesa për shkak edhe të taksimit dhe ka ndërmarr një aktivitetin si ofrues i shërbimit të lirë. Në fakt edhe një vlerësim të fundit që ka bërë Banka Botërore ka ngritur si shqetësim sepse kemi një numër shumë të lartë të vetë punësuarve, gjë që nuk është normale dhe pikërisht tregon këtë hapësirë ligjore të patur deri tani dhe që pa diskutim të gjithë subjektet në asnjë mënyrë nuk mund të themi të kundërtën, kjo ka qenë një mundësi që subjekteve ju zhvëm për një periudhë kohore dhe që është furnizuar brenda hapësirave ligjore, por që tashmë do duhet që të rikthehet, do duhet që të rifutet në skemën e taksimit pasi edhe të ardhurat e munguara nuk janë të pa rëndësishme për buxhetin, por dhe mbyllin një skemë e cila pa diskutim do të çojë. Ka një debat për sa i përket kësaj çështje, zonja Viro, mos po e tatoj më shumë se ç'duhet punën. Ky është një debat shumë i vjetër, në fakt që është diskutuar edhe gjatë momenteve kur ligji ka pasur hapësirën e vet të diskutimeve, po besoj që nuk mund të them diçka më shumë se çfarë kemi thënë për argumentat e atëshme, pa mund ta quajmë një diskutim të tashmë të superuar. Ne do të shikojmë se si ligji do të implementohet. Shumë e rëndësishme për të parë se si do të jetë edhe zbatueshmëria nga të gjitha timpaguesit, pasi janë për herë të parë, por edhe nga administrata timore, dhe pa diskutim që do të shohim hap pas hapi të gjithë mënyrën e implementimit. Implementimin do të hynë taksim në datën 1 janar, po ndërkohë taksimi i vërtet do të fillojë pas një viti me dorëzimin e deklaratave të subjekteve dhe ku vërtet do të shikojmë se sa do të jetë saudienta ardhurat, por njëkohësi sa do të mund të korrektohet kjo pjesë e tregut tatim paguës. Pjesë e këtij ligji, zonja Viro, janë edhe tatimi i të ardhurave për të gjithë ata individ që gjenerojnë fitime nga rrjetet sociale, platformat online. A do mundeni dot që pikërisht këta individ që në fakt që gjenerojnë miliona lekë, ndoshta edhe miliona euro në totalin e tyre, duke qëndruar për orë të tëra në TikTok edhe duke marrë ato dhuratat siç funksionon ky rrjet social, a do mundeni ti evidentoni dot për t'i tatuar? Në fakt ky nuk është një proces i lehtë nga pikpamja administrative. Të gjitha subjektet mbështeten në këtë ligj, por dhe në ligjin ekzistues të mëparshëm të tatimit mbi të ardhurat, do duhet që të tatohen, nuk ka ndryshuar mënyra e tatimit. Tatimi do të vijojë të mbetet 15%. Por ky është identifikimi i subjekteve, patjetër që nuk është i lehtë, për faktin se të tilla platforma që ju i përmendët nuk janë shumë bashkëpunuese, pra janë shumë rigjide të themi dhe mbrohen nga marveshje për të mos dhënë të dhëna për individët,
të cilët hynë në këto platforma dhe përfitojnë nga këto platforma. Kjo do të jetë pjesë e vetë deklarimit, po do të jetë pjesë edhe e kontrolleve që do të bëjë administrata tatimore për individ. Pra, duke hyrë nëpër platforma, nëpërmjet verifikimit të llogarive bankare, sepse ju e dini që ne kemi edhe një departament për të ardhurat nga individët, pra të ardhurat e larta që disa individ kanë dhe në momentin që këto të ardhurat arrin të evidentohen nga administrata tatimore, sepse diku subjekti do të deklaroj, do të kryej transakcione bankare të cilat raportohen nga drejtoria për ndalimin dhe pastrimin të parave, pra nëpërmjet marrjes së një sër informacionesh dhe nëpërmjet një vlerësimi risku që administrata tatimore ka, do të jenë subjekt edhe i verifikimit. Këto para mund të vinë edhe nga një shtet tjetër, nga një afërm i tyre që ka atë në vendet e tjera, po themi, nuk kanë tatime të tilla. Dhe mund të transferohen në Shqipëri dhe nuk i gjendet burimi se nga kanë ardhur. Si do verifikohen? Pa diskutim që kjo nuk është një verifikim apo një kontroll i cili mund të jetë në mënyrë masive. Kjo do të jetë në mënyrë të përzgjedhur në bazë të moduleve të riskut. Pra, është shumë e vështirë që administrata tatimore të dedikojë një hapësirë kohore të punës së saj të përditshme për të kontrolluar të gjithë individët apo subjektet që janë të përfshirë në këto platforma. Do të jetë në mënyrë selektive në bazë të moduleve të riskut në ata individë të cilët vërtet kryejnë një aktivitet të tillë dhe nuk deklarojnë apo deklarojnë më pak se çfar fitojnë. Në gjitha vendet në fakt, ky është një nga auditet që merr më shumë kohë dhe më i diskutuari dhe nga auditet më të vështira. Të shohim se si do të verifikojnë këta individ në vitin që vjen. Zonja Vjero, për të ndalur pak tek sërish te paketa fiskale, por duke parë në këto këndvështrimin e dy lehtësive që ajo parashikon, siç është indeksimi i aksizës, është parashikuar dhe është miratuar me ligj që produktet e aksizës indeksohen në varësi të inflacionit, por duke patur parasysh që kemi një inflacion të lartë muajt e fundit, është kufizuar në 1.5% dhe siç e thamë në fillim edhe heqjen e TVSH-s për gjethet. A mjaftojnë këto dy masa lehtësuese për të stimuluar konsumin në këto kohë që po kalojmë? Në fakt, masat që merren për akcizën pikërisht janë për të lehtësuar të gjithë konsumatorët, sepse akciza është një përqindje mbi çmimin e produkteve dhe sigurisht në fund janë konsumatorët final, jemi të gjithë ne që do të prekemi dhe kjo është arsyeja që ne kemi kufizuar, është hera e parë në fakt që ndodh një gjë e tillë dhe kemi kufizuar në masën 1.5%, sepse nëse do të rinim të gjithë parashikimeve ligjore, do duhet që të kishim një rritje me 12-12.5%, sepse kjo ishte edhe norma e inflacionit dhe automatikisht do të transferohej në rritjen e çmimeve. Sidomos te karburantet, po të gjitha produktet të cilat akcizohen përveç duhanit që ka një skedul të veçant akcize, sepse i ka me shuma fikse, pra nuk është me një përqindje mbi çmimin, dhe skeduli është deri në vitin 2026, ndërsa ndërhyrjet që kemi për në TVSH në fakt janë për sektorin e blegtorisë, që sigurisht të bujqësisë që do të prekin në afat gjatë dhe do të përmirësojnë më shumë performancën e fermerëve. Mjaftojnë për të nxitur konsumin, Zonja Vjero? Këto janë masa, unë e thashë në fillim, janë masa shumë modeste. Nuk kemi dashur dhe qeveria ka qenë shumë e kujdesshme për të mos propozuar masa të tjera. Ju e dini shumë mirë që në strategjinë afatmesme, Fondi Monetar ka propozuar dhe vendosjen e një takse për transaksionet bankare, pra në momentin që të gjithë kryemi transakcion duhet të paguajmë një taksë apo vendosja e tatimit mbi vlerën e shtuar në shëndetësi private dhe në arsimin privat. Pra që janë masa që dhe këto do të ndikonin në mënyrë të drejtpërdrejt një përqindje të caktuar të popullatës, e cila merr shërbime, pra komplementon shërbimet shtetërore duke përdorur institucionet, strukturat publike. Pra këto ishin dy masa shumë të rëndësishme për të cilat nuk ka një vendimarrje dhe janë spostuar në kohë dhe do të jenë objekti një vlerësimi në të ardhmen. Okej, shkurt, të pyes edhe për dy nisma të cilat duket sikur nuk po artikulohen më publikisht, Zonja Vjero. Pikë së pari, ligji i lërave të fatit ishte gati për të miratuar në Komisionin Përgjegjës të Ekonomisë në Kuvend. Pse ka ngecur ky projekt ligj? Nuk mund të them. Nuk ka asnjë pengesë. Ka një negociat me grupet interesi? Nuk ka asnjë pengesë. Në fakt Komisioni i Ekonomisë tashmë ka vendosur një traditë shumë të mirë
të kryer së të gjithave publike me të gjitha grupet e interesit. Dhe pikërisht i ka kryer, po pikërisht këtë gjë ka bërë, ka mbledhur disa komente të cilat po i rishikon dhe ne jemi duke i diskutuar së bashku me Komisionin e Ekonomisë, por të mos harojmë që tashmë kemi hyrë në rrugën dhe në kohën kur e gjithë vëmendja është për të miratuar, për të diskutuar dhe për të miratuar projekt buxhetin e vitit 2024, ata fatmesëm dhe paketën fiskale dhe kjo ka qenë arsyeja pse Komisioni i Ekonomisë tashmë është fokusuar sepse ai është kryesori në fakt në të gjithë për miratimin e këtyre dokumentave. Dhe kjo ka qenë arsyeja, nuk ka asnjë arsye tjetër, shumë shpejt deri në fund të vitit ne patjetër që do të vijojmë me miratim me kalimin në Komisionin e Ekonomisë dhe më tej do t'i propozohet kuvendit për ta miratuar dhe do të fillojë siç edhe kemi parashikuar duke filluar nga 1 janari, por që do duhet koha dhe puna përgatitore për aktet në ligjore, për përgatitjen e garës dhe më tej subjektet do të fillojnë me licencimin dhe me aktivitetin e tyre. Amnistia fiskale, zonja Vjero, bashkë në këtë studio kemi bërë disa herë biseda rreth kësaj nisme, ka pasur artikulime publike edhe nga qeveria për këtë nisëm, por në fakt nuk e kemi dëgjuar më të flitet për të. A mund të themi ne se qeveria është tërhequr nga kjo nisëm? Apo jo? Nuk mund të themi që qeveria është tërhequr nga kjo nisëm, ajo çfarë mund të themi është që nëse nisma do të vijohet më tej, do të jetë një diskutim dhe një draft i cili pa diskutim do duhet të ketë një dakordsi të plot me strukturat Bashkimin. E Bashkimit Evropian. Ose ishte përcaktuar edhe në raportin e pikërisht, por njëkohësisht edhe me Manivalin, me ICRG-n, të cilët na monitorojnë dhe ndjekin planet e vetë. Ata miratim nuk ka draft miratuar. Ne duhet kemi një draft të dakordsuar, pra ne nuk mund të shkojmë kundër parimeve të tyre. Ne tashmë kemi dalë edhe nga lista gri, por nuk do të thotë që nuk do të vijojmë të jemi në një monitorim, do të ketë ende raporte për të parë se si Shqipëria do të performojë për të mbajtur pikërisht ato masa që ne sapo i kemi plotësuar dhe njëkohësisht do të vlerësohen dhe përmirësimet në të ardhmen. Zonja Vjero, falenderoj që ndave me mua këtë informacione. Faleminderit. Nderuar miq, ne kemi një shkëputje publicitare dhe do vijojmë edhe në pjesën e dytë të flasim për paketën fiskale. Sa e gjen veten biznesi në këtë paketë? Vetëm pas pak.